37 vjeçari Fatjon Dervishi, babai dy fëmijëve, mbeti i vrarë teksa po kthehej nga një lokal nate për në banesën e tij, në zonën e Katun Suksit. Organet ligjore mbeten në pritje të informacionit të Interpol Tiranës për të identifikuar lidhje shoqërore të viktimës apo shtetas me të cilët mund të ketë pasur konflikte. Prishja e pazareve të drogës mbetet pista kryesore e hetimeve. Kjo lidhet nga hetuesit pas informacioneve të deritanishme që kanë siguruar në koordinim me homologët holandez, ku kanë rezultuar se viktima ka qenë hetuar në këtë shtet për trafikim të lëndëve narkotike. Policia nga ana tjetër po heton edhe një pistë, një krim i ndodhur për motive hakmarrje për shkak të vëllait të tij, i cili akuzohet për një sër veprash penale, përfshirë zhdukjen e një personi në Spanjë. Grupi hetimor ka sekuestruar kamerat e sigurisë në zonën ku ndodhi krimi dhe po kontrollojnë pramjet filmike. Ndërsa 7 personat e shoqëruar janë lërë sërish të lirë, pasi nuk kanë gjetur element për të implikuar në këtë ngjarje.